Tirana festoi titullin kampion për herë të 26 në histori, me Bardhe Blut që të njëjtën pasdite zhvilluan edhe festën zyrtare, duke ngritur në qiell trofeun e kampionatit. Pas duelit me Kuksin, stadiumi Selmas Termasi u kthye në arenë koncerti, me Bardhe Blut që organizuan një mbrëmje festive, duke hapur dyert e stadiumit për një spektakël me vallëzim me muzikë e me të ftuar special. Përveç tifozëve, pjesë e festës u bën edhe miqë familjar të drejtuesve të Tiranës, trajnerit por edhe futbollistëve. Natyrisht gëzimi mbylljes së sezonit në mënyrën perfekte vije ere kudo, që nga presidenti Alili, drejtori sportiv Osmani, trajneri Sheja apo futbollistët, të cilët për syri televizion u shprehën. Normal që ndihem shumë i lumtur, shumë i gëzuar, sepse kjo është një arritje shumë e madhe për ne. Të fitosh një titull është sakrificë shumë e madhe, sakrificë të cilën e ka bërë gjithë klubi, në veçantë futbollistët. Stafi, mund të themi se Shehi është i konfirmuar dhe për sezonin e ardhshëm? Është trajneri jon. Gjatë javës do kemi edhe një prezantim edhe për ju, për tifozët tan, megjithëse ne kemi deklaruar te ai është trajneri. Ndihem mirë sepse kemi vuajtur. Kur them kemi vuajtur që të shpallemi kampion sepse nuk ka qenë lehtë. Por tani në fund dihesh vërtet mirë kur shikon që njerëzit festojnë. Presim direkt që do jemi me këmbë në tokë në momentin që do fillojë Champions Liga. E dim që do kemi kundërshtar të fort. Nuk do tremëmi në asnjë moment. Objektivi është konferenca ligë, por t'ja lëm kohë. Mund të themi se Shehi është i konfirmuar edhe për sezonin e ardhshëm? Shehi që në momentin që un kam diskutuar me Gesin, nuk ka qenë vetëm për një vit e gjysëm. Sigurisht që është kënaqësi, është satisfaksion, shkruajmë emrin në historinë e këtij klubi të madh. Mund të themi se Orges Shehi do të jetë trajneri i Tiranës edhe për sezonin e ardhshëm? Po, mund të themi. Objektivi është gjithmonë për të marrë maksimumin dhe shpresojm që edhe i shohim të mirë, shpresojm që edhe të përforcohemi pak për të qenë pasaj kompetitiv sa më të fortë në Kupat e Evropës. Normalisht ndihem shumë i lumtur, një kënaqësi domethënë edhe me këto tifozë sot, një ndjenjë shumë e veçantë. Tani vijnë këto ndeshjet e Evropës, presum që të kemi sa më shumë suksese dhe na ecim mbar, domethënë të ecim sa më lart. Pas festës te Tirana do të nisin të mendojnë për sezonin e ardhshëm, me objektivin kryesor që është kualifikimi në fazën e grupeve në kompeticionet europiane.